Televizioni Klan Kosova ka durzuar ankes në agjensin për registrimin e bizneseve të Kosovës. Me të synohet të anulohet vendimi i datës 21 qërshor për suspendimin e certifikatës së biznesit të televizionit më të madhë në vend. Kjo përshkak se vendimit që bazohet në vërtetem të gabuar dhe jo të plo të gjendjes faktike përbën shkelje esenciale të dispozitave të ligjit për shoqëri trektare dhe të ati për procedurën e përgjithshme administrative. Andaj, si dëshmi në ankis, Klan Kosova ka ofruar historin faktike si dhe bazë një ridike të biznesit. Në fakt, ky vendim i 21 qërshurit ishte vetëm rifuqizim i ati të datës 14 qërshur, pasi njëjti ishte anulluar nga ish ushtruesja e dëtyrës së drejtoreshës së RBK-së pranvera prestreshi. Kjo e fundit, u shkarkua dhe në vend të saj erdi lebi behaliti, e cila e rifuqizoi vendimin. Klan Kosova, që në ndërku ka kryer të gjitha korrigjimet në dokumentacionin e registrimit të biznesit, ka dorzuar ankesën për heqen e suspendimit të certifikatës. Afati për shqyrtimin e ankesës është 5 një ditor. Suspendimi i certifikatës së biznesit të Klan Kosovës kishtë nëzitur një reagim të madhë vendore e ndërkomtar, ndërsa ishte kërkuar kujdes nga institucionet në trajtimin e rastit.